Argumenti kryesor në brëmjën e sotme janë zgjedjet në shtetet e bashkuara të Amerikës. Akoma ma vëmëndja është aty, rezultati nuk është akoma i qartë dhe ende po numërohen votat. Por Amerika, si që shimë mësuar më parë, nuk ka sot një dit pas votimeve një president të ri. Zgjedjet Amerikane, për her të parë pas shumë dekadash, kanë gjallur mos besim të madh me spalbe në garë, akuza me spalbe po ashtu për ndërhyrja apo manipulimet të votave dhe mbandje edhe tentativa për të ndryshua rezultatin. Biden. Dy dekada më parë, zgjedit Amerikane me qështjen e rezultatit të Florida skryuan polarizin, po nuk në gjallën mos besim dhe nuk qua në akuza për ndërhyrja apo për manipulim si që pëndodhë këtë herë. Këtë herë, në shtetet e bashkuarat Amerikës, në demokracin më të rëndësishme të botës dhe modelin e ndëruar nga kushdo, Duket se nuk ka më pikërisht atë sharm, atë pik referencë që ka pasur kohë më parë. Një kandidat, presidenti në detyr, Donald Trump ka shpalur fitoren ndërsa kandidati tjetër e quan këtë deklarim si të papërgjeshëm, madje madje të rezikshëm. Njerëzit vazhdojnë të presin me ankth dhe tension ndërsa policia po përbalet me protestat të organizatave radikale majtiste si Antifa, të cilët pritet të bëhen edhe më të ashpra në ditët në vijim. Zgjedhjet ndoshta do të përfundojnë në gjykat, por ndryshe nga herët e tjera, tashme edhe gjukata cilësohet si e politizuar apo si e një anshme. Konflikti politik mes republikanve dhe mes demokratve nuk është jesht një konflikt pushtetja apo një konflikt ideologjik e majta radikale, ajo liberale dhe ultraliberale nuk pranon që një president të vij dhe të ndryshoj aj shumë gjëra, të lëviz aj shumë e kuj libra dhe të prek aj shumë interesa. Kuj është e qëndrimi editoriali redaksisë lajmeve në ABC.